ish kryebashkiaku i Florës i del në krah Mihal Kokudhimës. Ish kryebashkiaku i Florës Shpëtim Gjika përmes një postimi në rrjetet sociale ka reaguar ndaj ngjarjes që ndodhi me pronarin e restorantit në Porto Palermo, ku pronari Mihal Kokudhima terrorizoi një grup turistësh spanjoll, duke u hedhur me trup mbi makinën në ecje. Gjika del kundër rrymës për Mihalin sepse sipas tij ata e detyruan të shfaqej i shpërfytyruar mbi makinën që drejtonin dy gangster. Mëtej Gjika shton se ai spanjoll turist kur mos art dhe se mund të durojmë edhe për eurot e tij. Statusi plot. Kundër rrymës për Mihalin. Jemi mësuar për fatë keq t'i linçojmë publikisht njerëzit, mjafton të hedh gurin i pari dhe o burra kush të godas më fort, mundësisht nga ato goditjet e ulta nën brez. Pa pyetur apo informuar se për çfarë arsye Mihali u shpërfytyrua ose u detyrua të shfaqej i shpërfytyruar, ashtu i pataksur mbi makinë që drejtonin dy gangster, çuditërisht aq gjak ftohtë për të cilët nuk e di pse jam shumë i bindur që janë ideatorët dhe aktorët e asaj që ndodhi. Mihali që kërkon hakun e tij edhe pse forma si e kërkon nuk është normale, e bën kriminal, monster, hien, kanibal e nuk di ç'tjetër dam kivun. Ndërkohë që pronar të cilët me kobure në breza e trasta me hashash të presin e sajdisin me kulturë dhe ne i provojmë edhe pse buka e tyre është haram. E dënoj si fenomen rastin e djeshëm, por njerëzit nuk e përshkatojnë dot Mihalin.